Inspektoria Gjensis për Zhvillim Bujësor dhe Rural, Arbri Paju dhe Fermeri Shaban Zace bën tre herë rrugën nga qelitë para burgimit deri në gjykatën e Korçës për t'u përballur me drejtsin. Të arrestuar për korrupsion me skemën e subvencioneve për bujqësinë, ju desh të presin 24 orë për t'u njohur me masën e sigurisë. Seanca u shty dy herë përgjatë të enjtës dhe paradites së të premtes. Në fund u përballën me drejtsinë pambrojtës ligjor, të drejtën që ua jep ligji dhe që kërkuan ta shfrytëzojnë, por greva e avokatëve ua pamundësoi. Togat e zeza vendosën që Fermeri Shaban Zace të vijojë të hetohet në arrest shtëpie, ndërsa zyrtari Arbri Paju në qeli. Gjykata e Korçës më teja kaloi për kompetencë gjykatës së posaçme antikorrupsion çështjen e abuzimit me lekët e shtetit për bujqësinë. Kryetari i dhomës avokatisë cilësoi precedent të rrezikshëm dhe në shkelje të ligjit masën e sigurisë pambrojtës ligjor për të arrestuarit. Njerëzit arrestohen, ndalohen, shpihen në gjykatë për vlefsim masë, arrestimi, ndalimi dhe caktohet masë sigurie pambrojtje ligjore. Është një shkelje të hapur, të qartë, me Kartën Evropiane të Drejtave të Njeriut dhe në këtë rast nuk po flasim për shkelje të lehta administrative. Nuk po vlasim për shkeljet të cilat kanë të bëjnë me disa element të cilët mund të kalojnë, po kemi të bëjnë me shkeljen e të drejtave themelore të njerëzit. Dhomat e avokatis janë në bojkot kombëtar të proceseve gjyqësore, ndërsa për 10 ditë nuk do të marrin pjesë as në masat e sigurimit personal në shenjë revolte kundër hartës së re gjyqësore.